Mirëmbrëma për krejt shikuesit edhe se mikrofonit, sikur çdo javë që jemi mundu me sjell krejt ma të mirë që ju i doni dhe i pëlqeni. Edhe sonte, unë kam kënaqësinë që i kam dy ftum këtu me mu, dy super këngëtar, dy super djem, super artista. Flamuri, Iliri, mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën, mirë se të gjetëm, kënaqësi me kon te ti. Faleminderit shumë. Me dhez mikrofonin. A jeni bo gati me dhez mikrofonin? Po, E një pyetje, a jeni kon në intervistë veç a veç kurrë, kështë jeni kon? a? Jo si na kon. Jo, masi kena dhez, jo, para se me dhez. Po, a? Shkojke para se me dhez, shkojke pa mu. Okej, e do më thonë prej kongës që u kon viral në TikTok që e konga veç që ju ka pru dhe qëtu ku jeni sot, prej qasaj kongë ju s'jeni, do më thonë, prej qasaj kongë jeni bo, që e kongë ju ka bo bashkë, në fakt, a? S'jemi nda ma kurrë. Ashtu është. As nuk po mendoj mu nda. E, okej, do më thonë, a ma herët, a keni diskutu për, se e di që jeni shokë, do më thonë, moti, ma herët a keni diskutu për me qenë bashkë, a që kjo kongë ka qenë ajo që ju ka dhënë edhe idenë edhe e keni po që po funksionon qashtu? Ideja vonë e mulit, pa sa vjet para se me publiku që Ndoshta 3 vjet, 4. A po, a? Po, na kon 3 vjet bashkë. Do më thonë 2017, 18, shtu nisën. Po, do më thonë ideja vonë e mulit, edhe ka rezultu me pozitivitet. Do më thonë, ka funksionua? Po. Okej, nejse, ju jeni veç në menaxhment, kështu? Se veç ta me thonë cili për ideja, për sene, që, a qysh funksiononi? Për kongë, kush e bën zgjedhjen e kongëve, a keni ndonjëherë naj, mi pëlqy njonit një kongë, e njoni mos mi pëlqy, qysh që aty qysh e zgjidhni? E, ka, naj kongë aty që për shembull mu më pëlqen, muli thot jo, po tani është edhe... A bëni me short? Po jo, edhe krejt ekipa që jem aty. Ja, i morëm mendimet e secilit tani. Po. E bindim njëri tjetrin. Edhe po, na veç edhe kena punu. Po, normal. Kena punu bashkë. Edhe do më thonë edhe pjesë në kongë, do më thonë qysh t'ju flajnë. Po qashtu, ose edhe producent, edhe ti qysh na i ke do për shembull pjesë, e një super kongës. Po, konga. Po s'është problem, aty veç me kon me dalë mirë edhe Ka një herë ndodhë edhe i ndrojna pjesë. Po, na met marak pjesa njëri tjetrin. E po, dhe që ta po të verim, daj. E, do më thonë, a ju ka ndodhë me qitë një kongë që njoni si ka pëlqy? Jo, deri sot jo. S'kemi Do më thonë, okej, do më thonë shihen prapësisht njëjtë, a? Po. Nice. E, qysh u kon ideja që se kongës që veç ka qenë virale, që na kena me knu që tasht? Që ideja u kon ose e keni thonë shumë herë, po unë të du me ditë. Jo, kemi, në qatë kohë kemi punu shumë bashkë, ma shumë jemi pas fokusu TikTok, live, video të postu, shumë kena postu, edhe njerëz na dojshin shumë. Okej. Po nashta me thonë, A i keni prit që ato, jo, a jo? jo, Jo, qaq, se kena qaq prit. shumë, jo. Jo. Nashta e kena prit me një farë mase se na ecën videot viral, po jo shumë për shembull, po ecën 100.000, 200.000, 500.000 shkojshin. Ajo ka sukses për neve se Normal. Për një artist të Edhe sot janë po. 100 200 mijë shumë. Edhe dikur vendosëm, Iliri e ka pas një shok, edhe vendosëm me bashkëpunu me to, e banëm një këngë të mirë, edhe ndezi. Super. Mbrami, Ideja u konë po. që qatë audiencë që e kena grumbullu atë, ose e kena tubu në TikTok, me bashkë me një koleg tonën, që punon me studio, Blerini. E ka realizu kongën. E, ke ideja ti, tha, pse s'po bëni, tha, një kongë, na e kishëm një farë frike, se pak problem njerëz ne jemi çu pej TikTokut në YouTube ose e tani e provum, por kështu nuk e kena besu që ec konga. Po TikTokut i kena besu shumë. Po. TikTokut po. TikToku A është a funksionon alo me TikTok kur doni me qitë një kongë, domethënë që aty alo e keni atë audiencën Po, e dina përafërsisht, po. Sa ka me ec konga. Përafërsisht mund me Edhe ditë. për momentin këtë artistat në çdo zhanër TikToku e vërtetë që TikToku u bë një si një mac si mac, po. me po ka raste që edhe Yahoo. Po dhe ka raste që edhe në TikTok ka isë një kongë shumë, se u konë qashtu që u ka veç ai refren, ose tash që pi shpejtojnë kongët, ose pi, edhe pi speed, bojnë me qashtu speed, që pi bojnë, po. Edhe kur ka dalë konga reale kështu, ju ka dalë një shumë ka dalë, ose diçka, edhe nuk ka... S'ka funksionu. Edhe do raste e ka ato anën negative e ka që Nëse e e hali qashtu me me ndëgju ai kur të ngon kongën kështu, Qashtu është. Tani po do të në YouTube me qitë dy versione, edhe ato të shpejtë. Jo, jo të gut. Jo trimi, po edhe një me bërë të ma. Ma ka dole. Ë Kongën që u bo viral, që s'pe di a është konga pare juve, po që ajo që jeni bo ju bashkë. Kisha pas qef me e knu. Po, po. Të një mos nga ju. Po se keni harru. A t'mungoj o shpirt du me dit A m'ke dasht najher A ka vujt edhe zemra jote Sikur zemra jem A t'mungoj o shpirt du me dit A m'ke dasht najher A ka vujt edhe zemra jote Sikur zemra jem Zemrës teme, zemrës tone Qa i bona, qka i bone A thu këto plagë shërohen Me pas mujt na me kthy kohen Tona ton t'i kisha fal I bëj ball e isha për bim Ve zanin tan me ni Emnin tem u të ma thirr A t'mungoj o shpirt du me dit A m'ke dasht najher A ka vujt edhe zemra jote Sikur zemra jem Nice shumë. Domethënë këto ju live në nëpër mramje dhe nëpër kështu, a? Gjithçka Keni live. keni muzikantën e juve, në? Po. E kemi Blerimin. I kem do këngë që i lëshojnë edhe playback, puna e Normal, energjisë, po, këngë të na reja, jena po. live, non stop, jena live. Edhe Jena mos jeni live, mos një jeni dy. edhe dy veta. Bye bye. E prek mikrofonin. Mos jeni edhe dy veta, keni edhe pak më lehtë, a? Po. Po, pak më lehtë. E, Po, do më pyet kështu. Ë, kur të ndoni për shembull n'dasëm. Po. A kënoni non stop të dytë bashk, a i keni pjesë të ndame, për shembull që mos më lodh. Ja, sh, i kena shumë, shumicën e këngëve i kena këtë pjesë të ndame. Veç në ikon për shembull, nëse i me të frymën në fyt diçka, më bën kështu me kry. Mos i kolli si mu thash. Ë, Më keni ushtru për këtë pjesë, a? Po, po. Na kena marrë pjesë nëpër dasma edhe më herët. Normal. Jena pak më Keni përvojë. Po, po tash, më kur jena bo dytë, e kena bo një farë një farë Një farë kombinimi, Një farë një farë kombinimi i keni pak më, ndohë po. senat. E du me kallzu një rast Po. në fejesë të Ilirit, tash kum knu unë. Edhe i shumë mësu, tash na veç i shumë mësu me knu bashk. Edhe nuk e di çka ke një kongë, kisha hupun që jam te Iliri. Edhe ke prit me ikë. Pianisti pe pe pjesën tem, prit kur pianisti ky këshyr ku është, kur ka ardhur me ky. Atje. Ma ma boni me drejtë atje. Unë tu nej. Tash çu këtë se Po vetë dhe s'po se dojka. e, e, e pret, mësohet edhe veshi edhe Po. tuni që aty ke mënat që kom janis ky. Çashtu amo ke veç një moment, nuk e di pse më hupi. Ë, kështu prova bëni. Po. Prova bojmë këgja shpesh. Nëse nuk shkojmë studio, mbledhëm te une, e kam një sint, Me zëre me thënë. me zërim, me mikrofona dhe ushtrojna. Okej. ë Çfarë muzike ngoni? Kanë ngoni? Gjithçka po ngojmë tash. Po, A, për a, më... a, kur ngoni muzikë, a e keni shijen e njëjtë muzikës që ngoni, a ngoni kur të jeni vetë a vetë ngoni këtë muzikë ndryshe? Shumicën e rasteve po. Okej. Edhe i shpërndojmë këngë të njëri tjetrit veç Po të që ngoj Po, çto, po. po s'ka do që okej, okej. Po, po ngojna gjithçka. Për Në momentin... referencë të ma të saktë në sen? Edhe i herë? Në referencë ma të saktë në i këngëtar që e ngon ma shumë, e ngoni ma shumë ose që i pëlqen ose Vallaj, Po më konë edhe i huaj, më konë edhe joni. për këto, po unë ma shumë e ngojna ashta Dafinën. Okej, këtë po, jashtë, Këtë po. jashtë, po i kënër aty, vi aty. Normal, ti normal, e lën. ka, e ka, po. E, për momentin po ngoj edhe turqisht, do këngëtar turk, po më pëlqejnë E kam shumë. bler një banesë në Stamboll. mos. Edhe po shkojmë shpesh. Po të vi me mësu, Po shkojmë shpesh në Turqi. Jo më miell plak do të E na i sen këtyra. Mos prekën ata që i kanë miell se S'po si dihet. dihet. Si Ja do dihet. të rjeri. Po po që kem të fol, po më pëlqejnë do artista dhe pse jo më inspiru ose diçka. Na i kongë se keni, a keni menu me bo atje, jo, më shku të na i producent turk, për shembull. Te, Ose në i bashkëpunim me pas me na i këngëtar atje. me xhiru këna xhiru, dy këngë të fundit i kena në Turqi. A po, a? E te producent s'kena pas në kontakt. Producenta na shkruajnë shumë prej Bullgarisë, na ka shkruar që tash Frek, e prej Turqisë nuk e di. Po edhe prej Turqisë po, kanë lyp. Për remixe, i kanë bo do remixe atje. Po. Nice. E i kanë marrë, e pse jo. Po kështu me na ftu një një producent hala jo. Kjo konga apo vunë kanë bon në Turqi është shumë bajagi e ngunë shumë. Po në me. Po. Shumë kena pas edhe komente shumë prej prej po, prej Turqisë atje followers aksi. Përgjithësi ata po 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 marrin këngë për neve. Po po e ka bo me speed. Po marrin me leje, po po kërkojnë. Mm. Po që po ju po, po. i pëlqen muzika jonë, se na jena pak ma gjithanshëm, shumë ata e bëjnë veç ata. Po. Për shembull bullgarët e bëjnë, e kanë një, një, një ritëm, një janë pak ma të dhesma kështu, na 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 tonë na, na këtë ka pak. Bullgar baby shark. Muzikë e patriotike se e di që kena një edhe edhe kështu Na fillimisht domethënë kena knu prej prej po, vegjël, kena knu po, muzikë patriotike, folklorike. Folklorike, po. Qashtu ja kem nis. Edhe hale bile ngujna. Në instrumentet i mëshoni, çiftelisë po, në po, po. Atë dytë. Po. Çiftelisë, sharkisë, kështu që janë me me tela. A po, që përdoren nëpër dasma nëpër kësi po. Po, edhe primi i vjen. Primi. Po. E, nice. A, a, pro, a e kishim knu një kongë? Po, mërë që. Me pak. Po, patjetër, patjetër. A e keni, a keni menu najsen? Ë, e kishim knu një për Prekaz. Po. Tamam kështu, tamam patriotike. Po, a? Të më thonë kështu me, me rraj. Po. Okej. Hej, Prekaz pushka, në Prekaz pushka, paska kris, kjo Kosovë dasëm ka nis. Që sa vjet priti shqiptari, pushkën e Adem Jasharit. Bacë Shabanin baltë gjakut, Iljaz Kodra djalë konaku. Djemtë e Llapit Hamza i priti me shok Zahir Pajaziti. Në Prapdenicë Shota e Azema, krah për krah Fehmiu dhe Xheva. Po vin krushqit nga Deçani, Haradinajt e Adriani. A janë krushq, a janë vetima, burra si Rasim Kiçina. Vjen kujtimi nga Tetova, Ismet Trimi Kumanova. O kush Junikun nuk e trem, Ka Bedriun e ka Aben. Kush është ndarësem këngëtar? O, Muja e Beqa, o, mane pushke këngë e. Faleminderit. Ah, bravo. Faleminderit. Tamam. E këni kënu kështu, ja këni dhe malë këni që duhet. Që ta i qoja dhe. Dhe le këtu. Shumë mirë. Veç mos të gjumë alltia se. Pa, pas kamera. E shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Faleminderit. Se këto janë kongë, ju dini që e lypin një tjetër melos, tjetër, tjetër shkollë, tjera trillera, tjetër komplet, këtë diçka tjetër, e tash Për me është problem një ditë me i dallu një këngëtar, është aftësi. Se për juve që e dini nuk është problem, po se ka shumë këngëtarë që janë të kufizuar për shembull veç me një me një pjesë, edhe ai në rregull është për to se ai e zotron qato mirë. Po. Po sa ma me pas sa ma diapazon gjan. Është qaq ma mirë. E kështu a ju ka ndodhur mas mas suksesit që e keni pas, me shku najkun kështu me knu për qef me me Jo, veç kur kena pas një farë Po dhe? Po dhe për qef? Po, po, për qef. Jo, jo, me shku për këto. Po, për qef, po. Jeni mbledh, a? Kemi kap sharkijat bashkë. Po pas në me bone ashtu për qef. Po, po në me? Bila Donizi ko qef shpesh me... Po, a? Kur të mbledhen kështu hajde kapni veglat. E bojna, valla. Edhe unë, edhe unë jam fans i qësaj. Edhe jem, jem shumë të mirë edhe në vegla jem shumë të mirë. Dyt. Për një me. Kena konë ansambël edhe për një me ka jena shku me ansambël Drenasit Shot Galica se kena lëshu venin e parë. Ose po, çmimin special që është para të parë. e, a, a, keni, a keni bo deri tash naj kongë në lloj tillë se jo, alo? Jo, hala, deri tash, deri tash jo. A keni menu me bo diçka për shembull, pse s'pe bëni një kongë kështu diçka? Nashta. Me gjetë një tekstshkrues që që e shkruan që. E kemi mendu shumë frikë e kemi mendu, ndoshta e bojmë diçka. Që Goldi për shembull shkruan. Po. Po. Shkruan perfekt. Edhe p'i knon mirë shumë. Po. Po valla. Edhe i knon, po edhe unë mendoj që ma mirë se Goldi që të pjesën e së shumë. Edhe krejt kongë që i ka që i ka kushtu dëshmor dhe krejt i ka krejt në vend, edhe se e kom pasë mysafir, po e kam edhe shok edhe kom folur edhe kështu privatisht, edhe mirret, shkon te familja, mm. interesohet në te rrethi, i merr informacionet e sakta po. dhe kur të shkruan është tamam çajo. E, e kena pos një koncert me Goldin dhe kur dul me knu, tash prej me knoj do kongë që unë s'ja kom ni, po njerëz ja knojshin, edhe interesant. Po, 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 që e ka një, e ka, e ka një kongë për dëshmor Ferizajt, me MB e ka krejt për dishin. Po, po. Edhe, Po, për shembull, me ditë Ferizaj është okej, po me po. ditë në Prishtinë, me ditë po. në Maqedoni, me ditë me ditë në diasporë. Ë Kallzon pak për planet tash çka jeni tu bo. A jeni tu përgatit një kongë, një kongë veç e keni e keni lansu. Tash jemi tu punu në studio. Përgatit për vera. Angazhim të plot, bajagi shumë po rrim në studio. Sidomos edhe në kohë të Ramazanit na ka ra Nashta prej iftarit deri në syfyr do ka Krejt qashtu e ka 6-7 orë, ka 6-7 orë na mshel mrena. Kena punu, po punojmë hala. Po bëjmë. Edhe kena bo do do kongë shumë të mira. Po thua? Po valla. Po punojna me me Ernën, është një producent, e, edhe jem tu punu edhe me një me një djalë me me Nolin, Bravo. cilën e përshëndesim, edhe kanë m'ju pëlqy sanët, janë shumë shumë të mira. Edhe po menojmë do bashkëpunime, tash veç t'ja qesëm cakun. Do me thonë edhe bashkëpunime me po. po. Super. Ë bashkëpunime me me femra, me kanë keni pas përveç Donjetës, as keni pas përveç me. Kena pas me me Alketën. Ah, po, me okay. po, po, po. SBS-in, po. edhe me Ermenitën. Edhe një kena po. Nëse kemi pas edhe tash për xhirimet e Shpëtimit kemi pas me Eri Mole, kemi pas edhe me Eugenën. A po, a? Po. Ah, okay. Kështu kongë të reja si po të përja sa? Me me Eugenën e kemi, më duket veç një një kongë të re dhe pjesa tjetër është Po që kem te konga e me Donjetën. Po. Një kongë shumë e mirë, shumë e suksesshme. Shumë. Që e ngoj hala, më duket si herën e parë që jam tu e ngu. Edhe na Donjeta kur të kënon koncert, krejt njerëz të kënojnë. Do me thonë, është e pamundur, do me thonë, se kongët janë me zona, dhe, mm -hmm. ka një kongë, shumë s'ta kënon një pjesë, që ato po. gjithmonë. Ja që është. Edhe neve na ndodh, ku do që të shkojmë edhe n'darsëm me knu, po n'darsëm ma ma rrok. Mas njove. Po rroket nuse me dhondrën. A pe, a e bojmë? Po, më. Po, më. I do njëtën veç me thinë telefon. Okej. Se mos po m'thirr Zanin ta kom harru Ku je dashni A e di sa m'ke mungu Pse mos po m'thirr Zanin ta kom harru Ku je dashni A e di sa m'ke mungu Thuje ku je, a m'ke dasht najher Thuje natën gjumi a t'merr Vetë ke dasht ti rahat me t'lën Tash po sillesh po si ju nuk gjan Se këtë zemër t'vrame bane shkru me hi Ku ke pa bre ti me lujt me dashnin Se këtë zemër t'vrame bane shkru me hi Ku ke pa bre ti me lujt me dashnin Pse mos po m'thirr Zanin ta kom harru Ku je dashni A e di sa m'ke mungu Pse mos po m'thirr Zanin ta kom harru Ku je dashni A e di sa m'ke mungu. Po, ja vlen mu cek për qëtë kongë që e kena bo për gjysore. Realisht, demo kong, konga ka qenë, Po, po për me knu, me realizu, veç kanë orë në studio, ka prova Donisi me ndritin, një kongë, bam, bum, bam, bum, kanë një e kanë knu pas një problem, shumë sakt, sikur sot. Po. Si me pas di kongën, diqy. E shona i pak qëtu e kanë një, as Amo, nuk, as kur nuk është konga e mirë, e si Po, as nuk e kanë, nuk as e keni pas demon, as. Po. Jo, hiç. E keni ngu. Fëmi edhe u Që kjo është qajo energjia kur përshtatet edhe me ndonjë një përshtatet shumë. Shumë. Edhe domethënë ë edhe domethënë edhe vokalet zona s'kan pengu, u kon gjithçka u kon. Që kjo është kur bashkëpunimi çto e ka. Po ato mbetet bashkëpunimi ndoshta më i suksesshëm që kena bo deri sot. Po. Është top. Po, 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 ja shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Edhe një fëmijë më i vogël tash e din. Po. e kështu po du një pyetje ja po. Shumë pyetje po një ndër to. Ë, këtë klipet jau kom po me femra me që i keni gjithë e me mushni me skenarista. Sa po keni problem në shtëpi si është tash? Jo, shumë janë e kanë E, ka, kuptuar e këtë. kanë kuptuar, Po, e keni e keni kuptojnë. e keni marrë në keni zikët po. Ja, ja, mirë. Po, a? Në Bravo. rregull. Bravo, se është koxho është ë, një lehtësim. Po. Kupton se është puna çashtu edhe Po aty është edhe si, si, si rol e, i, si një filmit, a din, të aktru, të aty kemi aktru në... Po është më marrë pa filmi. Kë filmi letë, kë. Po. Ti aktron, ti aktron nuk është aktrim. Për dikon, dikon. Ja, ja, mirë është, mirë. Ë, okej. Ë, e di që për një periudhë të shkurt, domethënë kur u dol, Atë mungoj. po atë mungoj që veç e diskutuam në fillim, e di që dikon një 3-4 muaj rresht keni godit çto se në qatë kohë edhe na kon ma shumë kontakt edhe ma dënisi mm. me ndritin kena punu, edhe e di që më kon rrjedha edhe edhe janë sene që jam po jam janë një. Cilo kon e dyta? Pas e di që për një periudhë shkurt e keni Në qitë. tetor u pas dalë atë mungoj. Fiks me datë janë 17 tetor e, 2022 dhe 17 dhjetor 2022 tri kongë kanë dalë domethënë për 2 muaj tri kongë. Është atë mungoj, ai e pendulla pse mos po më thirr. Po. Tash atë mungoj i ka tash 36 milion klikime, ai e pendu nëse s'gaboj 23 milion, edhe pse mos po më thirr 23 4. Më thonë dikun 60 Po. milion. a? Po mrena që në 2 muajve Mi kthy në euro. Spiqesin, nje, nuk janë të Ti vonoj, a? Diçka aty nas. Okej. E e dyta u kon ë, ai e pendu. a e pendu. A e bojmë? Po, po, që që. Gati. Mos se ne bënëm mikrofonat dytën. dhezë i kem. Më na vi. Okej. A je penduat ka marrë malli Sa më ke lëndu jo nuk ta falim A kjo dashnia për ti më kalli A je penduat ka marrë malli A je penduat ka marrë malli Sa më ke lëndu jo nuk ta falim A kjo dashnia për ti më kalli A je penduat ka marrë malli A je jem jam, a je ti jam Thuje mor shpirt se po ndjek dashnia Se po m'fol zemra e jo rakia Bukur po lun me ndjenjat e mia Mos mbajnat, mos mbajnat Se për ty, për ty po dehe aman aman Mos mbajnat, mos mbajnat Se për ty, për ty po dehe aman aman A je penduat ka marrë malli Sa më ke lëndu jo nuk ta falim A kjo dashnia për ti më kalli A je penduat ka marrë malli A je penduat ka marrë malli Sa më ke lëndu jo nuk ta falim A kjo dashnia për ti më kalli A je penduat ka marrë malli Lumshin gishtat. Faleminderit për për cilli. Faleminderit edhe juve. Edhe ju po këndoni mirë se pa dhe ja vade po i vjedo, po je shumë, je shumë. Edhe edhe besoj dy jeni edhe edhe në shkollë muzikës, po në akademi, a? A e keni ndërpre? Këto e kemi mësus, unë e ju. Unë edhe në shkollë të mesme dhe në fakultet të muzikës, muli u kon pak të muzikës, ë po Okej, u kon ai- pak ma problematik edhe e la. Si pa do besu vetës shumë. Jo, a? Në atë në atë drejtim. Nuk e di pse, po Po nuk është e thonë që e do muzikën më me dash Po që mu shkollu tash për qatë i vyn, u më ka mu, dhe Po, më da, tha, pse? kjo është plus. Gjithë. Gjithë. Nuk më pas një shok dhe ke, pse me lexu dhe ke që ti, po ke, a ke lexu ti, po dhe ke më kallëzon. A ke lexu ti, po, ti më kallëzon vëlla, dhe ke pse me lexu, re. Se më lodh. Edhe ti e ki një herë këtë që ky ka mësu për ty. Kur duhet që e vet. kë kam mësuar dhe nxënësa. Pi komentojnë nxënësat në TikTok, tash të lumtë mësuesi Ilir. Po zotin. Bre. A i të do mësim dikuna? Ja, ne e kom pas një vit praktikë në fakultet. Ah, okej. Tani më konë mësues në Faik Konicë dhe e kom pas një klasë full talenta. Po në me. Edhe i përshëndes. Edhe ju, a din e kom gjetë vetën shumë mirë, po tani vazhdum kënej, e nuk mujta me praktiku më shumë. Po herë do kur A menon pra do ti po. Më kon profesor, a, diçka. Po, a? Po. E don arsimin, a? Unë pëlqen. Mësuesi Ilir me ditar në dorë. Po dhe i shkon dhe qysh. Nashta hikë ditari tash a din puna e Me iPad. ide ide e mirë, a din. Po, dhe. Mund me vjedh dikush tani. Po, këtë nxënësat online atë. Ja, location jam që a ka ndonjë shtëpi apo ja du mësu. Okej, deri tash të gati ja vim imponuva pa kong. Cilën kongë e keni vënu jo, kur, kur i kum thirr, kur kena fol. Kum fol me Donisin që ka thonë, ke bini, cilën e keni menu. Ka thonë, çto kena me kënu, përveç tyre që kena kënu. O flutura pëllumb, o për mi hava, o për mi hava e Se gurbet qa riborin të i kja, o borin të i qa e Se zemra ti o me lot po qan, o me lot po qan e O për vendli ndjen që e kalan, o që e kalan e Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Lumë shumë dorë. Bravo, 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 bravo. Shumë mirë, shumë mirë. Ky çto ka mirë edhe me lidhë dhe kështu. Nuk ko ndosë më murzu. Se ky- problemi i ritmit, shumë nice. Ë e kum po që keni bo do kësi me mashups. Po. Keni bo, a? Ë, I kena bo tre mashupa. Ë, a janë krejt me... Ti mos i e lidh që tu më shkoj mendja atë? Po, kanë ecë shumë mirë. Bravo. Bile tash janë të ecë do kongë që janë ka mesi, ka funi, janë të ecë. Po bon viral me speed. Na atë farë Po, po. A mo na si kena bo me speed. Janë një sistem, mirë. Së të bojë merë që ato që të një Ato tuba janë, Po, po. ato janë përmes, për, përmes, për mi 25 ose 30 kongë që i kena bo vetë. A po? Po. Okej. Kongë të kënume. Ë, Jo. jo, kongë të reja. Kena kena bo kongë të reja. Okej. E i kena bo një farë, tash i kena shti një 10 kongë të nine, po pak verzion ma ndrysh, po për mi 20 kongë janë që i kena bo vetë, me vija, me tekst, edhe kena bo shumë shpejt. E, po, mirë kanë ecë, edhe edhe në YouTube kanë ecë shumë mirë. Bravo. Jo, si ti po intereson kështu, do të thonë gjithmonë S'ma nal. kështu. Po, ja, mixete boina atje. A ke vënë nasëm që jalalit. Ë, jeni kështu gjithë prej se ju kum po, që kena punu bashkë, jeni gjithmonë kështu pozitiv edhe. A ndodh në njëri më kon me ro pak mos më kon fort e tjetri me Tjetër me Kur është, ja, kur është njëri tani e disponojmë njëri e tjetrin. me ro të dytë apo. A, Me bo me ro të dytë, zoti na rujt. Ja, shumicën e kohës jem uh, qështu, mos tham non stop jem qështu, po ndodh ka herë ndoshta më dhem kryt, mu më dhem ka herë, e këtu tani më uc, e me kohë këtu vozit, a din frenon si shpejt e, a din unë më qenë mu, po ja bëj Kam hallall. kam qef me disponu. Se vozite nëse s'të fol dikush, më me të marrë gjumi. Kështu që çu, folëm pak. Po mundohem qështu edhe te njerëzit me shpërndoh qëtë energji se Po, ja, ka nevojë publiku me energjia pozitive. me energji pozitive. Gjithçysh, gjithçysh. Po mundohem me kon ka pak me shti me vujt, kështu të kesh, kështu ja nasim të vujt, po kesh. E ndoshta ma keni pas ndaj ndaj ngjarje që kon, ju ka ndodhur ndonjë sen interesant. Më më kon edhe Ngjarje keq, interesant. më më kon edhe ndonjë sen funny që ju ka ndodhur diçka. Interesant ra ndodh. në Të kallzon ky një tani e kallzoj Ah, sa e, vonë men. okej. Seriozisht. Në 2024 në ka ndodh diçka. Shku me kënu, okej, krejt në rregull, u bëra dikon 9 e gjysmë, 10, në Maqedoni shumë. Edhe po vjen ai momenti dhëndri me nusën që i kanë ato kongë të veta, kallma cigaren e këtu. Po. Edhe nuk e di çka u habita diçka, e posh dhëndrin në valle, po tash dhëndri ish pa dol pi, pi valle si kish pas marrë kë. Nga të vetës. Po çaq shumë përgjosh me vëllat vetën dhëndri, ju shku jam gjithë dhëndrit, ati vëllat dhëndrit për dore. Tash hajde tash se e thirrën me kënu, po aty s'isha kote po dhëndrin. Tash ai më bëj këtë që aty ku është dhëndri, po as desha me ngu ato. Ju që s'desha, po tash ti po vin, hajde ti. Edhe tash po kthena për masën e për shok këto, ky shko tu kesh. Të më po, mu, po apet dhondrës e posh. Ka postu atë çfarë ndodh, a? Apet dhondrës e posh unë. Edhe po më afrohet ai vëllai i dhondrit tha, o që tha dhondrën atje e ki. Kur e kom pa, ato këtë mësafirët ishin këtu më këshyrish mu. Çka lypsha me vëlla dhondrit. Po mirë, Që kanë kanë martu dhe ato me morë dy dota për gjatë natë, të ditin. Ti lidhet tash sikur kong. Në rast të mërën men, se zot dimnit, e patëm një darsëm në, me një vend, edhe unë alë kërrima në Në restoran. Komoran. Ja, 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 në Komoran, ja. S'na e S'kem rrima Komoran, Komoran. vallo jo. Tjetër kon. Unë alke, unë alke në Malishë. edhe unë alë rrima, mos tam janë 30 hera, unë alë shumë shpesh. Tash, ai zerimit, nuk i shkon aty, aty s'ju ka nejt, ku me ditë ku shku në këmbja me pushua diçka. Tash, unë alë rrima, po nuk i një farë, që që thojnë më, që ju lidhet mikseta tash me, që e, e run Stabilizator. Qash të diçka. Tash pe thirrën ato, tash s'po dhezet mikseta. Ai tha shko, shko, tha këqyre, tash unë të e lip ato, veç mas një kablles të shku Hinë në kuzhinë. Hina në kuzhinë. E fkallëzoj qysh me nrejsh, po ke interesant se unë të shku, veç më këqyrshin. Çka je? Rrim, po shtrejm. Elektricist. Po dhe. Kur s'ka rrymë. Me kry punë diçka mas me kry jo tash pa kemi rrymë. gry aty, su dheske, ta në kuzhinë. Ë, Ma me qef në një mbrëmje ndos ma. Valla tash më duket që më shumë ndosma. Po në me. Nuk e di në fund Shumica po më thonë kështu. Bile, ma ka erdhëm këtu e tash jam të prit tash me padurim sezonën. Nuk e di pse po një A farë jeni të, ndjenje. të rezervu mirë, a? Po, po mirë. Bravo. Një farë një farë ndjenje pak më ndoshta me familjar punë aty. Po edhe më e sigurt, Po. edhe më edhe familiarizohesh me çato edhe Edhe kur po shkon ata për me po të zgjedhin edhe po të dojnë Ata vinë fotografi edhe Po, din, sigurt. që po thotë ti si si familje. Po, po, normal, normal. Edhe po nihëm shumë mirë edhe ku po shkojmë po kalojnë na shumë mirë, i falenderojmë shumë që na kanë përzgjedh, Normal para është përzgjedhin, edhe- edhe veç inshallah në gëzime. Gjithçysh. A je lirë me Pali. Që një dota që të më të ndola ke. Që keni të lira. Ë, kong dosma, kong për dosma keni bo. Po. Po. I kemi po tash në fund vitit tri potpuri kemi Që ato pas. që që tregu. Po. Për çift në sana keni bo. Jo, ato që foli Lira, ato janë pak ma Ato ma janë herët ma kemi herët, bo, ah, po, no, okej, tash një okej, vit. okej, Tash okej. kemi bo ato potpuri, edhe këtu i kemi i kemi punu vet me tekste me vija melodike me këtu. Këtë i kemi bo vet. E kemi punu domthon në fund vitit i kemi publiku tri potpuria. Ka ecë shumë mirë edhe ato. Tash veç po punojmë. Ë, nuk më kallëzoj se në këngëtari ju pëlqen. Ky tha Dafina, ti s'm kallëzove, ose këngëtare. Më shpër. Po mos e tha ky këngëtare, unë po them për Këngëtar. Labin. Lobin a? Labin e kemi Pse s'keni bo një kohë me Lobin? në zemër. E kemi pas plan. E di, e blendohet e kena fol, a? Po. E kemi pas plan, po nuk e di ndoshta hala si ka ardhur momenti. s- E bojmë. Kismet të po mbledhin natë te edhe Veç më mbledh. ja bo këtë tikin aq. Atëherë atëherë për gjyshtore tash për 25. Pe thejmë rekordin, Jo, a? Lobi është ë, këngëtar që gjithmonë i ka përkrahur të rit. Çashtu është. Edhe po dyshim që Lobi e bën. Është normal, me pasur edhe këngën e mirë, Po, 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 po që normal. energjia që diskutuam ajo të më kon. Ai do më thonë na ka përkro para se me bona bom. A di qëto na e vlerësojna, kush na ka përkro para. E, okej, s'kom dish disha më ju pyet. E ai Kush na ju ka përkro Lobi, a? Po. Dorë të parë. E di që ju ka qit. Edhe me, si na taku ale, jo, jena taku me një koncert bashk, po s'kena nejt shumë. Po kështu që kena shkru, jena nguc me atë nashta me fjalën me sen, e, i ka pëlqy energjia jonë. Po atë hale nashta si ka orë kismeti që asoj kongë, po Po, i Ferizaj vjen. Lobi e ka një restorant, shkojnë aty, Kismet. bojnë një drekë, një darkë. E kena pas plan, po se t'ja paguna Jo na Ferizajli, bëna mua me, veç me ardhë të ju. E, po, dhe më thonë, sa ka qenë përkrahja e artistave, Para se me me dhez si të krejt. si të Tani keq. kur është. dhez, tani qesin Po krejt. ne unë them, ndoshta s- nuk e kanë obligative, okay, po për neve Po, po dikush që ka besu kanë thonë, po më pëlqen çta piças. Po. Pa e di që ju. Jo, ashtu s'ka ndodhur, s'ka shancë kur, as një prej tyre, po Lobi po për shembull, Lobi po. Lobi e ka bërë këtë sen, mas si kena dhez tani kanë ardhur në për Instagram. A, ka ndodhur masi keni dhez, jeni taku me ndaj koncert me ndaj kanë edhe u mundu me ju njëru ose mos me ja me ja dhon çata afërsi. Nëse u kon këngëtare ose këngëtare më e vjetër që Po, më që që, po, kësi rast edhe sot në ndodh, pa dy se kem problem. Po, a dhe është keq, se unë i flas dikujt që thotë, Po, unë se kam dhe nështë- qef, unë nështë- mi fol dikujt i pare. Se ti nështë e ke ngu me kohë qatë këngëtare Qashtu edhe- është. E tash kur e sheh kur e sheh në një mënyrë tjetër. Po na qysh ndron është, menimin E për kam ato bile një komplet. rast bash e, që po thu ti e, ke, e kum ngu një këngëtar shumë, kur jena taku, e, na ka një farë injorimi pa lidhje, edhe fal këtë si keq, po s'po dua as mu merr me atë punë. Okej, pa, më s'ka lidhje, po. Hiç, po, e kum ngu shumë, nashta u ko konga e parë një tem që e kum kënu. Po, a? Që kallzojnë familjarët, po në rregull, a din. E jo se e përkran artistat e ri. Në, më nuk. E ma të ri se jo që janë, Po. se e ka nisë dikush që ka kongën e parë. Tash qëre, doni ka 100 kongë në ditë, as s'më më qit as. Po, po. Se mu më thonë dikush, ja kam çu bin s'ma ka qit, po s'më më qit. Edhe në krejt. Po ai përkrani kështu zakonisht. Po, kur i kur e shohim dikon që për një më është edhe Edhe këndon mirë. kompetencial edhe. Po. Që ato nuk nuk kemi xhelozi se s'kam pse me pas Jo, xhelozi. më tonë puna. Po, Se secili prej neve kina riskun ton. Po, po mirë kanë me donë çat pikën zero ku jeni konë edhe me po ato sikur vetën që Qashtu konë edhe qysh ai nihet. Nashta kur gjë nuk i bën Po një jo support është dikujt. për për këngëtarë ose për artista të ri, se që po thotë ti të shkruajnë, e, a din, edhe unë mundohna në ato temën. Po, normal që s'mundesh me krejt. E po ka edhe biznise, a din që thot, a mundesh me orë më më përkrah ose diçka, na s'pritojnë hiç. Po, a din veç edhe kohën kur të kem, pse jo, a din me pas kohë, shkojna. E mos të flasim dikush që ne kena këngë, ta diska shans na pa shpërnda. Se sh, kam ka ndodhur mua kam kënu një këngë dikujna, cover, e, as like, as comment, as se ka publiku hiç. Tash kur i na taku, a din masi këna A ju ka këna ndodhur një- bu bum, Po. i na taku, e, e di që ma ka kënu këngën, po ti E e do di të gjithë. pas ke po, di, e pas ke po këngën që ta Po, kam se na, kënu, na as like, as gjithë sen. gjithë gjithë na ngushtuam ato, ndoshta se ka pas, se ka shumë Jo, ngarkesë. mare, Po Ja, çfarë shohim, e ngarkesë kam shohim. vëllai vak këtë një. Wallahi këtë i shohim, po e, a ka ndodhur mi u pengu dikush në publikim mos me lon për shembull një cover në diçka që keni bo? Ti kanë dukur. Po, kam pas asi raste, po derisa kam kuptuar në sistemin Qysh e shkon? YouTube-s e këtu. Apo din kam punu me studio që e kam marrë nashta instrumentalin origjinal të këngës, veç vokalin e ka hekë, më ka shti mua aty, normal që YouTube-i as lën. Po ti komplet asaj se ke di çysh funksionon. Po, as edhe- familja jote s'len me ashtu, po kemi pas. Kohës të fundit e kemi pas një një cover të të Orgeto Dapës, që pris unë me ty nuk jam tani në TikTok, çaja na ka na ka dhënë, ç'më thoni, të shtyne. Baja ke shumë. Edhe kemi pas jo të lashë, se ajo është tek e fundit është e drejta e tij. Po marrëveshje me to, no, normal që se kemi publiku në YouTube. E me knuna s'është, na çet problem ai. Na e knujmë. Nuk e besoj. Okej. Ama është një këngëtar i mirë edhe Shumë djalë i mirë është. E di, e di se më ka më ka kontaktuar nëse s'besoj për një këngë. A e knoj? po më. Patjetër. Ta si të dosh me qëllim e ime. Hajde. Se me knoj ana. Nale ti. Nale dhe qie. Unë me ty nuk jam tani Dikush tjetër është me ty A të bërë gëdhelaj Jo, jo, se di Unë me ty nuk jam tani Dikush tjetër është me ty Atë për këdhelaj Jo, jo, se di Shumë e mirë. E keni e keni bë këto Ë, këtë Po e keni këngë- pas bë një version pak më shpejt Po. diçysh. Aja origjinali është si ritëm latin apo diçka atin. E ndoshta çaja si ju ka pëlqyer shqiptarëve kur e kanë bë na, e kanë bërë në set me piano. Atë shumë ma ma, ma shqip. E pa të më bë, pa të më qitë në, në TikTok edhe Pas përthy, 1 milion e 700 mijë në Amo TikTok. për me, bëj me thonë, pa modesti, ose me modesti që dush, lidhe, të mujsh. e, se ka ditë kërkush atë kongë, sot për me e din ku të shkojmë, e din si këtë kongë të tjera tona që i din kajtë. Po, tash nëse flasim për shifra, në qatë fillim kur kena postu, na i ka pas diku 100 mijë, 150 Ah, mijë. do të thonë ju e keni 100 pa, e keni. Po. Tash, do të thonë, i ka 1 milion e... Po po sa? ka, po ndodh me edhe me edhe po, me po, do normal. këngë tjera që dikush e bën një, ver- një version që ju pëlqen njerëzve edhe tani njerëz po rikthehen te origjinali edhe pe po ato po ato që kur nuk bën mi pengu dikën që e bën një version tjetër të Jo, këngës. Me rëndësi është që çajo këngë është çajo këngë. Po. Edhe domethënë nëse ajo ec, ka ec çaj këngëtar, ka ec çaj këngë, çajo këngë nuk e di pse. Pse duhet mi, mi pengu mm. dikujt ose me... Nuk e di, tash në kontakte me, me Orgetën, na kemi shumë raport mirë tash shoqëror, jemi shumë shumë të mirë. Po, arsyeja ti ka thonë që autorët nuk po lejojnë, okej, na e kuptojmë atë që është një autorit, në rregull është, na si... Po, muna me thonë që qaj sa na ka shty neve që e kena bo atë mungoj. Që s'na kanë lënë, do të thonë. Na ishim mirë me po. kavera, a din? Ah, okay, okay. Ja kemi po hajrin që s'na kanë lënë. Jemi falënderues jemi që s'na kanë lënë me, me postu. Do të thonë kur të pshiret i derë, çelën jo të re. Atë thej, blok aty. Djem, i falenderoj shumë që këtë. A kem xhirim diçka? Po, sa të janisëm. Unë kënoq që edhe shumë mirë. Faleminderit Faleminderit shumë, si gjithë na nihëm, sikur në studio, si këtu, si... Si në shpinë tonë. Po, faleminderit shumë. Unë, sa i përket këndimit muzikës, nuk ka diskutim. Jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë. Përveç asaj, jeni edhe djem të mirë dhe keni një energji të mirë, se ka plot që dinë me kënu, po tani U vinë të mrrol shumë. Jebra po rri ke mrrol. Po rri më valla. Po. Faleminderit shumë. Rrini kështu qysh jeni. Punoni pres për projektet e tjera, po besoj që keni bo këngë të mira që thatë, po kam qef mi ni, kur të kryna, i kallzoni demat. Edhe, po besoj që shihemi në studio për naj projekt. Kismet, Kismet. Me gjithë qef. Edhe ato me Labin bile. Po, u kry, me Labin e la me shku atje. Me Labin e do jetën, pse jo. Me rikthy dyshin. Po. Shokë të nderum, kaq për sonte, po besoj që keni kalu mirë krejt këto minuta me neve, edhe me djemt, edhe shihemi me musafirin e radhës. Faleminderit shumë. I ftuari jonë është një artist i ri që premton shumë, domethënë që ka qenë i përzgjedhuri i këtij muaji. Me mu sonte është Bardhi. Mirë se ke ardhur Bardh. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Kënaqësi me kon pjesë e emisionit Ndeze Mikrofonin. Faleminderit shumë. Qysh pe nin veten se e di që është intervista jote e parë. Po, është e vërtetë. A ke hezitu me ardhë? Jo, kom ardhë me qef, edhe pak, pak emocione, me sa me thonë, po mirë. Bardh, kallzona pak qysh ke fillu, kur ke fillu? Ë, me knu, do të thonë pak me me knu prej, do të thonë prej fëmijë. Okej. Knu zakonisht, do të thonë me me motrën tem, kena knu non stop. Edhe do të thonë çdo herë pa ndërpre kena knu shumë balada ma shumë e kësi sene. Po prej fëmijë knej, do të thonë. Po. Bardh, na kena bërë një projekt fundit bashkë. Po. Ë që ka ecë mirë edhe është është pëlqy. Po. Edhe domethënë e kom pa sa ki aftësi. Ë e kom vrejt edhe që kënon shumë zhanre. Po. Po ma shumë je i fokusum te baladat. Po. Sakt. Okej. Fillimisht menjëherë po du me ditë cilën e ke përzgjedh ti për me na knu sonte. Sonte kisha knu Me nis, si të me nis. Po. Ëm Altin Shira, fjala e fundit. Okej. Fjala e fundit është lamtumirë Pres të më thuash të fundit dëshirë Tani çdo mbrëmje Ty s'do të ngroh oh, Ti do të mbetesh e vetme Është e fundit lamtumira Jo ti s'mund të jesh e imja Ti zite jo Të dashurosh Nuk do të jesh më puthja ime Nuk do të kesh më ledhatime Nga jeta ime Të lutem shko Nice. Shumë mirë. Bardh, e kom po ë disa komente i kom lexu, kur e kena mm -hmm. kongën që ta kom bo. Po. Dokumente janë kongën, i kam thonë që po dukesh si turk. Po, është e vërtetë. A thonë edhe është një edhe në përditshme. Po, edhe në jetën e përditshme. Po. Po. Okej. Ë qysh e di, në studio që të kom ni, kënon turqisht apo? Po, kënon turqisht. E do muzikën turke, a? Kom ngu shumë, edhe ngoj. Ngoj muzikë turqisht po, shumë? Po, ngoj turqisht shumë, domethonë, balada, zakonisht. A, cilin e ke këngë të preferum prej, prej... Po ka shumë, shumë domethonë, është Mustafa Siseli, është Ebru, është, ka shumë. Është shumë mirë. Ë a ke menu me bo najherë naj kongë turqisht? Ë pse jo? Nashta në të ardhmen, diçka, një baladë, pse jo? E, e me na këndu sonte neve një këngë turqisht? Muj një, një refren. Me kënu Mos e një si artist i ri, po du, me, me prej këtë kapak të... Pa tjetër, me qef. Një, një refren. Okej. Nuk e qëtu. Po pëse që është okej. Hajde. Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam. Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam. Që po thot, apo apo a e merr vesh çfarë thot ajo? E, e kuptoj shumë. Po ne po, me, me përkthy tekstin po, bukuresht del, nuk del. Po, nuk del bash. Okay. Të mos një shqip. Mbarë, kallzona pak për planet e tua, përveç këngëve që e këngëve që kena bë bashkë, jena të bë të tjera, çaj planet e tua pak për publikun me me Do mund tash i kam edhe dy projekte që janë do mund përfundume. Po. Ë besoj që njërin prej tyre kom kom e lansu Ka mesi prillit. Prillit, okej. Po. Ai tjetër në shumë. Tjetër qysh të qysh ti vjen. Po. Okej. Besoj. A, a ka bërë edhe këngë më herët që ka pos publikume ose pa publikume, që do më thonë se um, po do me dit uh, do më thonë që ti nuk mirresh veç prej qësaj këngë që ki fillu, mirresh edhe më jo, herët. Do më thonë Kallzova, me këndu, me këndu kum këndu prej po. fëmijë, e para. E po. dyta, kum, ka do më thonë projekte që kam, që i kam të përfundume. Do më thonë moti që s'i kena, që nuk i kom qitë për shembull në publik. Po kam projekte do më që i kom krye edhe më herët. Po se kom po, do më thonë nuk u konë momenti për me, për me Ke prit, do më thonë, derisa po është gati. Derisa, derisa jem, e kom ni veten gati. Okej, tash e, do më thonë, tash e ke pa veten e shet që je gati për me... Tash jem gati, po në rregull, edhe s'e kam problem. Je pregatit, do më thonë. Jemi pregatit, po. Okej, e, po, a mendon me, me nëse nesër ti si në sene, ke, ke me qenë i po. ftum, a, a ke me këndu live, a ke me këndu, do më thonë, ke me këndu kam me playback, shto, qysh e ke menu? Daljen po. tonë në skenë. Menoj që live. Live, a? Po. Okay, je pregatit. S'e kam problem, jemi pregatit, po. Do më thonë, gjatë qësaj kohës që ti, në një farë mënyrë je deri qëtë moment që po thu se më konë gati, do më thonë, ti veç ke punu me veten. Po, po, kom punu me veten, po. Bravo. Po nuk jam konë gati, ë, kuptimin, nuk jam konë gati mu shfaq, apo kupton, si bardh. Okay, do më thonë, din Do më thonë, e kom prit momentin e duhur, me një fjalë. Okej. Okay. Mos jena te konga e re, a, a muna me me knu një pjesë të... Muna me knu një pjesë, po. Të kongës të re? Patjetër, me qef. Okej. Qysh titullohet konga? Ta dish. Ta dish. Po. S'e di. Po do më si ti mi thonë, apo? Po. Ta dish, sa të kam dashun ta dish E maran jo nuk ish Se be met pa ty Ta dish Sa m'ke dasht mu ta dish Po unë të doja dyfish Mos ma ke dit Se mrakull si bora, bora Prej që m'ike nga dora, dora Qa po m'duhet mu kjo jetë pa ty Se mrakull si bora, bora Prej që m'ike nga dora, dora Pse m'i le me lot mua këta sy Ta dish Sa të kam dashun ta dish Eh maran jo nuk ish Se m'be met pa ty Ta dish Sa m'ke dasht mu ta dish Unë të doja dyfish Po s'ma ke dit Nice, shumë këngë e mirë. Shumë këngë e mirë, shumë këngë e mirë, shumë këngë e mirë. Ë Tregona pak për Bardhin, çka bën gjatë kohës të lirë, a, a merresh veç me muzikë, a merresh me, me sport, a me çka bën? a? Bardhi A veç kënon ditën? Zakonisht kënon ditën. Po edhe mirrna me me sport. Do më bëj sport edhe me me fitness diçka. Po, fitness edhe shumicën e kohës tu knu. Uh, prej këngëtarëve tonë, a, a, a është dikush që e ngon? I, i ngoj krejt në përgjithësi, gotë. Përgjithësi, a? Po. Se ki kështu dikan që e veçon? Jo. Veç muj, muj me veçu për shembull një kongë. Okej, sa je pregadit për me hi në industri showbizit, në estradë, qysh e sheh veten, sa sa menon që ka me të përkrah, qysh qysh e ke ja ke qit rredhën që ke qit rredhën. Po qyre është treg shumë i ronë, apo kupton këto e dina, edhe ti e din. Po, po, po. Po, domethonë seni i parë kryesori që është, domethonë që duhesh me pas besim vetvete e para, Patjetër, që e kam, edhe tjerat shohim e bëjmë. Domethonë m'u dorëzu s'bën? Jo, asnjëherë. Bravo. Ë, ça ke menu diçka tjetër me knu? Tjetër diçka, ë Kongën e Shkurte Gashit, M'godet shpirti. Era dhe fjalët më mbetën Ndjenjat dhe malli më tretën Trupin sot të ftohtë e kam Akull zemra ime jam Ti s'e di Dhe vazhdon godet si thik Lodhet shpirti Që ta dha ty dashurin Mos harro Se kur thyhesh nuk gënjen Edhe jetën me ta fal Për ty ja vlen Bravo Nice Domethonë, ma shumë, për shumë në që, për me ma shumë i ka baladat. Po. Edhe edhe i mirë. Unë po qenë shumë, edhe jam rrit me balada. Po, a? Kam unë balad turqisht, balad shqip. Domethonë, kryesisht balada po nga, Po, kryesisht balada. Më pëlqejnë edhe i, i ngoj, domethonë, krejt zhanrët, s'më pengon, po jo një kohë gjatë, po kupton. Po baladat më i me ngu me, s'më pengoj. Okej. Me, a je me dikon prej estradës uh, i shoqnum? Raportet që ki kështu? Po. A e pret që ka me suportu? Besoj. Edhe një pyetje po do me të A ke pas një ofertë për Big Brother? Për Bigun. A ke marrë pjesë tash? Mas një qëtyve kongëve, emisione, sene, je pak ma i pregadit, pak ma, Po, pak ma i njoftun. S'po tham po sakt, po besoj. Besoj që po. Po pse që kishe pas sukses? Besoj edhe unë. Okej, te, te, S'm kish, s'm kish pengu, po te presëm pra. Domethonë, sikur nuk pe din, a? Sigur nuk e di. Ani, okej. E lonë qështu. Se nuk po tham po, për shembull tani masanej mendoj që ju se ashtu jo kështu me gjetë një diçka, ose nuk po them ju tani masanej e hyna Okej, se me më janë kosë më mirë. po kur mos thuj kur, Nice, okej. ma sigurt. Ë, çka ke menu tjetër? Diçka me na knu? Ë tjetra e kisha Ba, ma shumë po fokusohet te këndimi se Po. Po, po, patjetër. Mas është edhe inter, intervista e parë, s'po du mm -hmm. me i filli kështu tash. Po mas kongëve, mas sene, tani kena edhe çka me fol ma shumë. Shihemi vrap. Mas bigit, ne mo kena çka me fol. Po fokusohet te kongë ma shumë. Edhe një kongë tjetër kisha thonë, e kisha këndu të Sinanit, Shkrepsa e Duhani. Hajde, okej. Nice, zgjedhje mirë. Shkrepza e duhani Veç të dyja Për mua po kallen Po mua më djeg xhani E nuk kam me Kan me i qa halle E tash janë çu gjithë në kam Fare fisi ngusht e i gjan Nuk po munden me ma hjek mërzin Qysh me hjek mërzin Kur s'e kam dashnin Qysh me hjek mërzin Kur s'e kam dashnin Nice. Sinanin e ngon, a? Po. Shtash të më herët, krejt domethonë nga i. A, a, a po. ki dikën kështu që kështë, kështë pas që me bo një kongë? Në t'ardhmen, as... Po, po bashkëpunim, s'm kish prish punë. Ja, ti që kishe dashtë, unë s'kishe prish në Me veçu dikën, me veçu dikën s'pe di. S'po do emra me thonë, okej. Nuk e di. Po nuk them që s'kisha bo. Nëse i shkon... Edhe një kongë të kom ni tu knu. Nuk e di atë një vakt ma herët këtu, atë kom ni në studio nuk e di. Një kongë të Bertan Aslanit nëse s'gaboj. O konë po. Bertanit? Po. Akoma të du. A po, okej. A e knojmë sta? E knojmë. E, akoma të du, flok po më del mu Zemra lot më pikon, ti më ke haru, sa më ke lëndu Se me tjetrin shkon e akoma të du, flok po më del mu Zemra lot më pikon, ti më ke haru, sa më ke lëndu Se me tjetrin shkon Ah, është që kum ditë. Shumë mirë. Bardh, ki dhe diçka tjetër që ke pos që me na prezentu, me na, me na këndu. Ëm, ka shumë kongë, po E di që din shumë kongë, po edhe diçka, a po do me lonë me që kaq? e kisha këndu edhe Bertonit prapë edhe një kujt në vendin tim. Kujt në vendin? Hajde. Kujt në vendin tim i thua gjan Me kë shtratin ti Sonte ndan Kush të përqafon Ti puth dy syt A mendon për mua ti O a ke shpirt Kujt në vendin tim I thua gjan Me kë shtratin ti Sonte ndan Kush të përqafon Ti puth dy syt A mendon për mua ti O a ke shpirt Nice. Bardh, unë e besoj shumë ty. Për ato edhe të kom përzgjedh, se kam përvojë në studio me ty që kena punu. Edhe kështu që unë të dëshiroj shumë sukses, shumë fat. Shumë faleminderit. Edhe ti me punu, mos më nal, mos më dorëzu. Asnjëherë. Edhe po besoj që kena më po mas një kohe bashkë të prap. Patjetër. E me knu kongë tua, e më na kallzu shumë story e shumë ndodhi. Hiç problem. E që kemi përjetu gjatë karrierës. Unë të falenderoj shumë që ke ardhur. Faleminderit edhe për teje. Kënaqësia jeme. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shikues të nderuam, këtu po e përfundojmë. Po besoj që keni kalu mirë. Shihemi pra një javën tjetër me musafirin e radhës. Faleminderit shumë.